Në një prononcim për media, drejtoria e zyrës vendore të arsimit Shkodër Bledjanausja ka folur për vlerësimin e testimeve të kualifikimit për mësuesit. Ajo tha se vlerësimi është ndarë tre faza dhe procesi ka qenë transparent, ndërku po merren parasysh ankesat. Vlerësimi i testeve është kryer nga një komision i cili është ngjitur në QSHA dhe në momentin që në bazë të kodeve ne kemi bërë transparente faktikisht, kemi në ardhur nga QSHA-ja mbi vlerësimin për secilin mësues. Dhe ky vlerësim faktikisht ka 3 faza, nga 100 pikë, 30 pikë janë të portofolit, 30 pikë janë të pjesës së parë të testit dhe 40 pikë janë të pjesës së dytë, të pjesës së tretë, më fal, të testit. Minimalisht për të quajtur kalues në secilin prej këtyre fazave të testit, qoftë në fazën e parë dhe të dytë, kandidati duhet minimalisht të ketë 50% pikëve kalueshmëri. Ne jemi në fazat aktualisht po punojmë dhe po marrim të dhënat nga mësuesit të cilët kanë ngritur ankimime në lidhje me vlerësimin e testit, atë dërgohen në drap lezhë, e cila i përcjell pastaj në QSHA. Procesi ka qenë shumë transparent, paktën minimalisht në flasim për pjesën që zyra vendore arsimore Shkodër ka mulu, përpiqen maksimalisht që çdo ankesë mësuesave të jepet e drejta në maksimum. Absolutisht, pra unë edhe sot vazhdojmë me këtë procedurën ankimimit dhe çdo mësues do të ketë të sakt vlerësimin e tij. Ktu bëhet fjalë për ankimime që janë bënë në lidhje me testin, por mund të ketë edhe ankesa në lidhje sepse vlerësimi i portofolit të secilit mësues është bënë pranë zyrës vendore arsimore Shkodër. Por janë rishikuar edhe një herë në bazë të skemave që ka pas dy faza. Faza e parë me udhëzimin e vjetër. Dhe në momentin që ka dalë udhëzimi i ri, është rivlerësuar edhe një herë portofoli. Dhe besoj që secili mësues këtu ka gjetur derën e hapën për të parë nëse ka qenë i drejtë rivlerësimi apo jo. Tashmë pritet rezultatet përfundimtare të këtyre testimeve.